I'm Suam Nuguriz. Që nuk ka asnjë interes, nuk ka as nevojë ta shohësh Rusinë si aleat a partner të mundshëm tonin për aq kohë sa Rusi ëndra për një variant të caktuar të imperializmit qoftë në mënyrën e vjetër apo të re, nuk do të zhduket. Kështu që jemi vetëm vend në Europë që prej vitit 1990 nuk ka pasur asnjë vizitë as nga autoritetet e larta tonat në Moskë apo nga autoritetet e larta të Moskës dhe ne. Për ta përmbyllur, më duhet të them që solidariteti ynë me Ukrainën është gjëja më e natyrshme, sepse ashtu siç thamë me të, është e pa imagjinueshme që në botën tonë, në Europën tonë, në shekullin e 21-të, çfarë do mos marrëveshje, çfarë do mënyre e ndryshme e të kuptuarit të fqinjësis nuk mund të zgjidhe duke dërguar një ushtri.